Kryeministri serb Aleksandar Vučić ka vizituar sot Tiranën, teksa mbërritin e rinës në vizitën e parë të një kryeministri serb në vendin tonë. Ndërkohë, kryeministri Edi Rama e priti homologun e tij serb në një ceremoni zyrtare të zhvilluar në Pallatin e Brigadave. Pas pritjes, të dy kryeministrat zhvilluan bisedime të shoqëruar edhe nga kabinetet respektive. Ndërkohë, ishte konferenca e shtypit ajo që zbuloi detajet të bisedimeve pas dyerve të mbyllura. Kryeministri serb deklaroi se edhe Shqipëria, edhe Serbia e kanë një të ardhme të mirë. Nga e shkuara nuk mund të ikim, por duhet të shikojmë të ardhmen. Unë dëshiroj të zgjasdorën miqësore popullit shqiptar pa marrë parasysh ndryshimet tona. Vučić e bëri të qartë se qëndrimet e Serbisë lidhur me shumë çështje në rajon nuk do të ndryshojnë, pavarësisht dëshirës së shqiptarëve. Por sipas tij, kjo nuk ishte pengesë për të ecur përpara. Edhe deklaratat i kemi të ndryshme, ka thënë Vučić. Kjo do të jetë edhe në të ardhmen. Por kjo nuk do të ndryshojë marrëdhëniet tona strategjike në të ardhmen. Ne nuk pajtohemi me statusin e Kosovës. Megjithatë, duhet të përmirësoj marrëdhëniet për një të ardhme më të mirë. Ndërkohë, kryeministri Rama tha se edhe në Beograd unë e kam nënvizuar rëndësinë e dialogut, por nuk kam ndryshuar dhe as do të ndryshoj bindjen për Kosovën, ka theksuar Rama, duke shtuar se vetëm paqja është projekti ynë. Ne duam një rajon pa kufinj, për shqiptarët, por jo vetëm. Kaq ja detyrojmë popujve tanë dhe njëri tjetrit, ka shtuar Rama.